Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Përfundon në spital, Olsi Byluku mirakos ndjekësit me postimin e tij. Olsi Byluku është një nga aktorët dhe këngëtarët më të komentuar. Ai është mjaft aktiv në rrjetet sociale ku shpesh ndan me ndjekësit momente të ndryshme nga përditshmëria e tij. Së fundmi, Olsi ka bërë mirak ndjekësit. Aktori shfaqet në ambientet e spitalit, diçka nuk ka shkuar mirë me shëndetin e tij. Por ai ka preferuar të mos zbuloj më tepër detaje. Thjesht ka postuar një foto ku shkruan të fort. Siç duket ka dashur të përcjell mesazhin se ai do t'ia dal. Megjithatë, edhe pse nuk i dim shkaqet e vërteta se çfarë ka ndodhur me të, i urojmë shëndet të plotë.